Për shkak të blokimit të hapjes së një rruge së re në blokun 4 të lagjes Drenovec, rreth 30 shtëpi të një lagje tjetër në këtë blok kanë mbetur të bllokuara. Banorët e kësaj lagje me në krye kryetarin e bashkisë lokale kërkojnë nga komuna e Tetovës që të gjejë një zgjidhje për problemin e tyre, gjithsesi të zbatojë planin detal urbanistik, i cili plan parashehet edhe hapjen e rrugës, pasi që me rikthimin e pronave, gjithsesi privatizimin e pronës së ish fabrikës së tullave në territorin e së cilës banorët e kësaj lagje kishin lëvizur në të kaluar. Luarën, ata tani më nuk mund të lëvizin në këtë pjesë. Komuna Tetovë, këtë pjesë lagjes, e kalon mas dore. Po pse? Nuk dën konstatim me krijetarët të bashkive lokale. Se unë jam ai që kom kërku, e në kërku e hala për poplin, jo për gjepin. E komuna Tetovë, në basë të i planin të urbanistik, duhet t'ja realizoje poplit, t'ja që hape rrugës, mas rrugës, t'ja që e usilëtin, mas usilëtit, t'ja që e rrimën, mas rrimës telefonin, ka bloskan, edhe poplit jenë lirë me lëviz për të rrugësi mas plion të urbanistik. Jësë u si të mu, jësë u si të hajria, jësë u si të dhe qetri. Unë e kërkojnë bat plion të urbanistik, komuna të kjetë kontakte edhe me ne, bashkin lokale, edhe me poplin, edhe t'ja u hape rrugët 20 levizin të lije, se komuna ja ka marë komunalijat. Komuna ja ka bon legalizim në objektit. Pse ja bon legalizim në objektin kush munët? Plani urban, detalë që kanë ndërtu dikush këtu, në përprona nuk ka pare komuna, gjithmonë më këtë anket nuk ka pare, paguje pronët e huje dhe të qeli rrugët si pas planit urban. Ka 3 vjetë që ka një program ndryshim i planit urban detal në blokun 4, shkaku i pronave, për të shpërthy rruga e rataes në përmjet kazerba, sa gje, që e ka uzurpu në atë ko kazerba. Kuptole. Të janë disa detaje shumë originale dhe shumë vërteta, më të që do të ecim rrugës të që do të shifni edhe vetë, se s'kemi ka të luvi. Ju kur erdhët e poshë, i patë ato rrugët e zanta, parcele janë private, asë kush të rrugët e poshë, dhe kështu që na kërkojmë nga komunët të kry obligimet qytetare, që jemi kitë legalizumë, kretë me tative komunale, qka i takon të gjitha i kemi të pagu, të më tha, rrug jo, rrym jo, uj jo, asë gjana, sa shkëto, të le, rrym a jërë këtu, e vënëja të bojë di shka, të lidhet në natë vendin e vetë, erdhen e nalë, në ty të për një dy metë, të në vend temë, s'ka, edhe ajo së bojë, kërë gjohëq, ja kështu, më jemë kështë shumë, për njerëzit intelektual që janë në komunën tonë, në qofës, nëse kanë pak ndërgjegje, do duhet mos na futët fesat me njerëzit tonë, se ne s'kemi kundra së lagje kur gjo hiqë, na kemi kërku rrugë zgjidhje, rrugë për këtë blokë. Këtu nuk kemi pas asë gjo kundër me atë lagje nalë, sepse kemi raporte shumë të mire, një ndër lagjet më kompakte të tohë, na s'kemi pas kur gjohë, hiqë problem. Ne pëlqim nga ajo lagje, nga ajo rruka, ndaj nuk kemi marë. Nuk kemi marë duke me ndu se ajo është pjesë e problematikës komunës. Se komuna duhet bëje rrugë për këta banorët këtu që jetojnë. Ajo rrugë është shumë e sigur se s'mund të mbaje frekuencën e këtine veturave që do të kalojnë të ardhme. Mirë po ishte një zgjidhje përkohshme. Të ketë mundësi, ka do të lëvizin edhe fëmia për në shkollë, pa edhe banorët dalën të blejnë deri në altë, të kenë qasje në qytet, të kenë qasje të shitore, të kenë qasje të xhamia, pleqet, që duhet të kalojnë në për të rrugë. Mirë po, me iniciativën aty në banorëve të asaj lagje, rruga, hapja, si e shifni edhe bageri që ndronë këtu, hapja e rrugës under pre, ato nuk lejojnë, bën protesta, që e kanë me drejtë. Mirë po, zgjedhje, afat gjate është, vetëm rruga të hapet si pas planit urbanistikë. Plani urbanistik ekziston, rrugët janë të vizatume, mirë po iniciativ nuk ka për të hapë. Deri tash, populli kanë luajt si e pat vetë nga lagja Ciglanës, me një rrugë që s'ka ekzistu edhe atje. Mirë po tash pronarët që kanë marë
pronat e veta, që kanë fillu ndërtimet, e pasi kishte edhe fillim ndërtimesh, ato e kanë blokuat rrugë, dhe tash populli kanë betë në mëshirën e Zotit. Ska në asandej, edhe duhet se di. Po prapë përkosisht që ati janë të lujtë, në parat pluhur. Për ndryshe, komuna e Tetovës ditë më parë kishte filluar punimet në drejtim të hapjes së kësaj rruge, mirë po të njëjtat janë pezulluar për arsye se banorët e një lagjeje tjetër të blokut 4 nuk lejonin që kjo rrugë përkohësisht të lidhe me rrugën e lagjes së tyre, me arsyetimin se rruga e lagjes së tyre nuk plotëson kushtet për frekuentim më të madh të automjeteve dhe se e njëjta është ndërtuar vetëm për nevojat e lagjes dhe me kontributin e vet banorëve. Banorët e lagjes së blokut 4, të cilët kërkojnë hapjen e rrugës, protestën e tyre e kanë vazhduar edhe para objektit të komunës së Tetovës, ku më pas kanë realizuar një takim me përfaqësues të komunës për gjetjen e një zgjidhje adekuate.